Ministri i Mirëqenies Sociale Rion Velia i ka premtuar dy fishim të fondit të punësimit për vitin e ardhshëm. Gjatë ceremonisë së certifikimit si rrobaqepse të disa grave dhe vajzave në Lezhë, Velia i deklaroi se me rëndësi është bashkëpunimi mes institucioneve dhe biznesit si një mundësi e mirë për punësim. Prioritet që kemi dhe mënyrë se si e ndajmë fondin janë gratë, janë të rritë dhe janë sigurisht komunitetet e marginalizuara. Fondi vitin e kaluar 2013 ishte 900 mijë dollar. Këtë vit ishte 2.7 milion dollar, vitin tjetër do të jetë 4.5 milion dollar. Sepse e kuptojmë që kur shoqërojmë me para secilin individ që kërkon punë dhe që do trajnohet, përfitojnë më shumë ata që realisht e kanë mendjen e punës sesa tek lëmosha. Velia ka vizituar edhe Shkodrën ku ka marrë pjesë në një aktivitet të aleancës civile drejt integrimit. Iniciativa e parë e kësaj aleancë është krimi një ndihmë ekonomike mujore për 140 familjet më në nevojë të Veriut. Kjo ndihmë do të vinë në formën e një asistence mujore dhe që do të koordinohet përmes politikave edhe për ministritë e linjës që kanë mbështetur këtë nismë. Shteti nuk mund të ketë monopol solidaritetin dhe nuk mund të ketë monopol bamirësinë dhe nuk mund të ketë monopol bujarinë. Nuk mund të jetë monopoli i shtetit. Kjo duhet të jetë diçka që i përket gjithë qytetarëve ku secili merr një pjesë vetë të aksioneve në shoqëri për të qenë solidar. Aleanca Civile drejt integrimit është një organizatë jo fitimprurëse e krijuar për të shërbyer promovimit dhe zhvillimit të komunitetit nëpërmjet edukimit me vlera demokratike të Bashkimit Evropian. Fondacioni Çati, themeluar nga biznesmenja e filantropja Keti Bashdari, ka si qëllim përfshirjen e qytetarëve në jetën publike dhe rritjen e kapaciteteve të komunitetit në marrëdhënie lobimi dhe në vendimarrje.